Bindja e disa njerëzve se në xhami do shkan vetëm ai që ka gjunahe. Edhe në xhami shkohet për me i la gjunahet. Kjo pjesërisht është bindje e gabuar. Fillimisht njeriu shkon në xhami për ta kryer obligimin e Zotit. Pastaj, nëse don Allahu, për shkak të asaj vepre, për shkak të atij namazi, për shkak të atij adhurimi, ja fal gjunahet, nëse don nuk ja fal. Por ti nuk duhet të shkosh në xhami me bindjen se kam gjunahe, shkoj ti laj në xhami gjunahet. Të më fshihen mëkatet. Sepse kjo i bie se ai njeri i cili pretendon se s'ka gjunahe, ai thotë nëse shkoj në xhami se unë s'kam gjunahe. Po ashtu edhe pjesa tjetër e njerëzve, të cilët nuk falen, thojnë në xhami shkojnë ata që kanë gjunahe. Që dedje ka bon kështu tash po shkon mila gjunahet në xhami. Ja. Parimisht në xhami nuk shkohet për me i la gjunahet, po shkohet për me kry obligimin që na ka bërë Allahu pra 5 vaktin. E pastaj në kuadrë të saj, po edhe falen gjunahet, ashtu si që ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, namazi deri në namaz, gjumaja deri në gjumaj, haxhi deri në haxh, umreja deri në umre, ramazani deri në ramazan, do mos sipas këtyre haditheve, thot janë falese të mëkateve mes tyre. Edhe që tu një betil kebair, nëse njeru i largohet mëkateve të mëdhaja. Pra, ato i falin gabimet e vogla, por jo edhe të krijohet bindja se në xhami veç mi fal gjunahet shkohet. Por, do të besojmë se në xhami shkohet për me kry obligimin Allahu Gjellëshanuhu se e kemi bërgj pate spate gjunahe. Mendove se s'ki gjunahe, apo mendove se ke gjunahe. Edhe pse, nuk duhet kur të mendosh, kjo është temës, kur nuk duhet të mendosh se s'ki gjunahe, se nuk ka njeri pa gjunahe. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, të gjithë bijt e Ademit janë mëkatar. Wa khairul khata'in at-tawabun. E mëkatarët më të mirë, cilët janë kanë, nuk ka thon njerëzit më të mirë, po mëkatarët më të mirë janë ata që pendohen. Pra, nuk duhet të krijohet bindje të askush se unë s'kam mëkate. Të gjithë kemi mëkate.